Faleminderit i nderuar kryetari kuvendit, zoti Konjufca, i nderuar kryeministër i Republikës zoti Kurti, shumë i dashur Bacarifat, të nderuar përfaqësues të familjes Jashari, që na keni nderuar me prezencën tuaj në këtë seancë, të nderuar deputet, përfaqësues të tjerë të institucioneve qendrore e lokale të Republikës, të nderuar ambasador dhe përfaqësues të misioneve diplomatike, të nderuar komandant dhe oficer të forcës së sigurisë së Kosovës, nderuara familje të dëshmorëve, të nderuar veteran, të nderuar pjesëmarrës. Çdo fillim mars vështrimi ynë qytetar dhe institucional kthehet ka ngjarjet historike, të cilat kanë shënjuar një kthesë vendimtare për kombin ton dhe janë ngulitur fort në kujtesën e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Këto ngjarje janë pjesa më e rëndësishme e trashëgimisë sonë historike, mbi të cilën ne e shtresojmë se cilën përpjekje tonën për ta konsoliduar shtetin tonë, për të cilin brezat të tërë sakrifikuan edhe më të shtrajnëtën e tyre jetën. Ngjarjet e 5, 6 dhe 7 marsit të vitit 1998 përbëjnë jo vetëm kujtesën tonë për historinë më të re të Kosovës, por edhe njërën ndër shtyllat më të forta mbi të cilat u ngrit shteti ynë i ri, Republika e Kosovës. Kushtrimi i dhënë me 5 mars nga komandanti legendar Adem Jashari, bashkë me familjen e tij, ishte kushtrimi i mobilizimit të vajzave e djemve të UÇK-s, të cilët përgjatë 3 ditëve të betejës në Prekaz, në një përballje heroike me forcat e regjimit gjenocidal të Serbisë, fituan përjetësinë. Kjo epope e UÇK-s është epope e dinjitetit, e krenarisë dhe e lirisë sonë. Në këtë betejë të lavdishme u përjetësua vendosmëria familjes Jashari dhe gjithë luftetarëve të UÇK-s për ta mbrojtur çdo pëllëmb të kësaj toke, sikurse edhe për ta përligjur sakrificën ndaj dheut si sakrificën më sublime të njerëzit. Në këto ditë të lavdis, në njërën anë ishte Baca Shaban, Hamza, komandanti legendar Adem Jashari, familjarët dhe bashkëluftëtarët e UÇK-s që personifikonin të drejtën dhe lirinë. Teksa nga ana tjetër ishin forcat gjenocidale serbe, të cilat u bindën se liria është më e çmueshme se çfarëdo fuqie e tyre ushtarake. Fakti se makineria vrasës së serbe nuk i kurseu as fëmijët, pleqt e gratë, se nuk kurseu as kë e as gjë, ja dëshmon historisë të drejtën e popullit tonë për të mbrojtur dhe për të arritur lirinë. Në këtë ditë kujtojmë edhe të gjitha gratë dhe fëmijët e familjes Jashari, të cilët nuk i kurseu regjimi gjenocidal i Serbisë. Kujtimi për ta dhe sakrificën e tyre do të jetë i përjetshëm për të gjithë Kosovën, e cila sot është e lirë pikrisht falë kësaj sakrifice. Në ditë si këto, duhet të kujdesemi gjithherë që fëmijëve tanë e brezave që do i lëm pas, të flasim për fëmijët e jasharajve dhe për të gjithë fëmijët që ranë në altarin e lirisë, si dhe për shembullin e të rimrisë e guximit që e dha e gjithë familja Jashari e udhëhequr nga komandanti legendar. Prandaj sot, një çerek shekulli më pas, ne kujtojmë me përulje sakrificën e kësaj familje, të burrave e grave, fëmijëve e pleqshve dhe të gjithë dëshmorëve, të cilët ranë theror në atë betejë dhe në betejat e tjera për të shëndruar shpejt në simbol të rezistencës sonë për liri. Po kështu jemi mirënjohës përjetësisht gjithë burrave e grave të UÇK-s, të cilët i dolën Zot Atdheut e ranë për lirinë e tij, duke u shëndruar në pjesën më të lavdishme të historisë sonë. Ata dëshmuan se përballë dhunës së skajshme, gjithmonë forcohet skajshmërisht ndjenja për lirinë. Përballë synimit për ta shfarosur apo dëbuar një popull të tërë, bëhet e pamposhtur bindja e tij për të jetuar i lirë. Të dashur qytetar të Republikës, të nderuar deputet, e nderuar familje Jashari. Sikur se dëshmohet në histori, një çerek shekull nuk është shumë i gjatë në jetën e popujve e të shteteve. Mirpo ai mund të tingëllojë i gjatë nga pikë vështrimi kohor. Prandaj është shumë e rëndësishme për ta mbajtur të gjallë kujdesen për rrugën tonë. Nuk thuhet kot se popujt të cilët e harrojnë historinë e tyre, rrezikojnë të nënshtrohen për sëritjes së saj.
Prandaj ne duhet e do ta mbajmë të gjallë kujtesën për sakrificën e familjes Jashari dhe për gjithë luftën e UÇK-s, të cilën ata e bën për vendin. Ne duhet ta ruajmë kujtesën për rezistencën e kësaj familje, të prirë nga komandanti legjendar Adem Jashari, por edhe sakrificën e një populli të tërë, si pjesë të historisë sonë të dhimbshme, nga se duke i kujtuar ata, ne e shtresojmë rrëfimin tonë për vetveten e për rrugën të cilën e kemi kaluar deri në krijimin e shtetit të lirë e të pavarur të Kosovës. Ne e fituam lirin sepse e njohëm peshën e saj për shekuj, duke u përballur shpesh me mungesën e saj për shkak të mësimjeve të ndryshme ndaj nesh. Por ne e fituam atë edhe sepse në rrethana të vështira historike ne qëndruam, e përballuam dhimbjen, e luftuam të bindur në fitoren përfundimtare. Lirin, si kur dihet, e fitojnë ata popoj e ato vende që besojnë vërtet në të, dhe që janë të gatshëm t'i bëjnë ballë se cilës sakrificë për ta arritur këtë. Ne që e kemi provuar shtypjem, e dim më së miri këtë. Këtë më së miri e kishte kuptuar edhe prisi i luftës sonë për çlirim, komandant Adem Jashari, i cili bashkë me luftëtarë të tjerë të UÇK-s, përgatitjet për përballjen përfundimtare me Serbin i kishte nisur qysh me 1991 në Shqipëri. Ai e dinte se mbi supe po merrte rreziqe të mëdha, se gatishmëria e tij për sakrificë sublime mund të bëhej edhe sakrificë e familjes, se mund t'i kërkohej që fatit të vendit t'ja falte fatin e vetë. Por ai ishte i vendosur. Në rrëthimin nuk mund t'a duronte, duhej qarë atë, nga se ndjenja e liris nuk mund të mbahej më e rrëthuar. Ai u sfidua me rrëthimin e familjes edhe me 30 dhjetor 91 e me 22 januar 98 para se të binte në betejën vendimtare të marsit 98 së bashku me shumicën e antarve të familjes së tij. Të dashur qytetar, beteja e Jasharajve u shëndrua në frymzim për mira të rinj e të reja, të cilët të nxitur nga jehona e ngjarjeve të prekazit i dolën Zot tokës së tyre, vendit të të parve. Por beteja e Jasharajve po ashtu ndihmoi edhe në mobilizimin e bashkësisë ndërkombëtare rreth çështjes së Kosovës. Pamjet e fëmijëve, të grave, të pleqshëve, të vrarë në pragun e shtëpisë së tyre, nuk mund të kaloheshin heshtur nga diplomacia botërore. Ato u shëndruan në thirrje për të mbrojtur vlerat njerëzore, sikurse edhe vlerat e qytetërimit evropian. Komandanti legjendar u ngrit, vuri në gatishmëri veten dhe familjen për të bërë pastaj emblem e përhershme e lirisë sonë. Ai është personifikim i heroizmit, i sakrificës, dy virtyte fisnike të cilat i garantojnë përjetësin e neve na garantuan lirin. Le të frymëzohemi nga shembulli i tij dhe i gjithë luftëtarëve të UÇK-s, e le të përpiqemi të mëshirojmë këto virtyte në jetën tonë dhe për shtetin tonë. Përfundimisht, ne jemi të lirë e ai është i gjallë. Zoti e bekoft familjen Jashari, Zoti e bekoft dëshmorët dhe herojnë e UÇK-s, Zoti e bekoft Republikën e Kosovës dhe qytetarët e saj. Ju faleminderit.